Horoskopi ditore Mërkur 1 prill 2026. Dashi. Sot do t'i keni idetë shumë të qarta dhe do t'ju duhet të bëni më shumë përpjekje për të ruajtur qëndrueshmërinë. Nëse keni bërë gabime dhe tashmë i keni kuptuar, kërkoni sa më parë falje. Ju të dashuruarit flisni drejt për drejt me partnerin nëse doni t'i tejçoni mesazhe, ju të përdorni miqt apo telefonat. Kujdes, duhet të bëni edhe me xhelozinë e pa justifikuar. Nëse jeni beqar, nuk do të arrini të merrni ftesa dhe vetë nuk do të keni qejf të joshni. Në punë do të vazhdoni, do të bëni gabime dhe nuk do t'i pranoni. Kjo mënyrë të sjell do të ndikojë gjërat akoma më shumë. Buxheti nuk do të jetë i qëndrueshëm, kështu që prisni edhe pak për të bler gjërat që doni. Demi. Sot do të bëni ndryshimet një pas njëshme dhe do të ndiheni shumë më të qetë nga më parë. Nëse keni një lidhje, mund të vendosni dhe të ndaheni përfundimisht nëse keni pasur probleme shumë të mëdha. Sado e dhimbshme që të jetë, do të ndiheni më mirë. Ju beqarët nuk do të keni shumë besim tek personat që do t'ju joshin dhe as keni për të hedhur hapa. Me miqt keni për t'ia kaluar për mrekulli. Në punë do t'ju kërkohet të jepni maksimumin dhe do të lodheni shumë. Tregoni të vëmendshëm dhe mos lejoni pa drejtësitë. Gjendja financiare nuk do të jetë e shkëlqyer, por për fat të mirë, fal kujdesit që keni treguar së fundmi, situata do të mbetet e stabilizuar. Binjakët, gjatë kësaj dite do t'i përkushtoheni jetës sentimentale dhe do të bëni disa zgjedhje që mund t'ju ndryshojnë jetën. Për çdo paqartësi flisni hapur me atë që keni në krah dhe mos mendoni asnjëherë se ju jeni mbi të. Tometa ken të dyja palët, por lumata që janë të përgjegjshëm për këtë gjë. Ju beqarët nuk do të dini as vetë se çfarë do të bëni dhe nuk keni për të hedhur hapa. Në punë do të bëni mirë të pranoni një propozim që ju bëhet, sepse keni për të përfituar më shumë nga sa keni menduar. Nesër mundet edhe të rini këmbë mbi këmbë pa u lodhur dhe duke fituar para. Financa tani për tani nuk do të jenë në gjendjen më të mirë të mundshme. Gaforia. Do t'jeni plot energji, besim, dinamizëm dhe kurajo sot. Çdo qëllim që do t'i vini vetes keni për të arritur. Nëse jeni në një lidhje dhe sikur të keni shumë kohë bashk, keni për ta kaluar një ditë vërtet të veçantë sot. Në çdo moment do të bëni surpriza, do të ndiheni për mrekulli. Ju beqarët nuk duhet të nxitoni, edhe sikur dikush t'ju pëlqejë tej mase, sepse nesër kam për të patur ditë të ndërlikuara. Nëse në punë kohët e fundit keni pasur ndërlikime, sot gjithçka do të jetë më e qartë dhe do të hidhni hapa më të sigurt drejt suksesit. Buxheti do të jetë aq i mirë sa që mund të blini çdo gjë që ju dëshironi. Luani. Mëngjesi nuk do të fillojë shumë mirë sot për ju, por me kalimin e orëve do të ndërgjegjësoheni dhe do t'i ndreqni gabimet e bëra. Nëse keni një lidhje dhe keni mërzitur pa të drejtë partnerin, do të gjeni mënyra të veçanta për t'i kërkuar falje sa më parë. Mbase me fjalët nuk do të jeni të mirë, ama me gjestet po. Ju beqarët nuk do të harroni dot një person që keni parë ditët e fundit dhe do ta kërkoni kudo për të. Në fakt, për të thënë të vërtetën, mundësitë për ta gjetur nuk do të jenë shumë të mëdha. Në punë, në shumë momente do të jeni të shpërqendruar, megjithatë deri në mbrëmje do të dini si të vendosni gjithçka në vijë. Gjendja e financave do të mbetet e trazuar. Virgjëresha, do të zgjoheni gjithë pozitivitet sot dhe do të mendoni t'i bëni gjërat ashtu si do t'ju vinë. Nëse keni një lidhje, do të bini dakord me partnerin për të marrë jetën me qetësi dhe nuk do të nxitoheni për asgjë. Do të duroni edhe ndonjë ndryshim humori të atij që keni në krah dhe do të hapni rrugë. Ju beqarët duhet të mendoheni më shumë për të ardhmen dhe pse jo të pranoni edhe disa ftesa që do t'ju jenë bërë për njohje. Askush nuk ju detyron për asgjë, prandaj nuk keni çfarë të humbisni. Në punë do të keni bashkëpunëtor dhe arritje do të jenë më të mëdha nga sa kishit imagjinuar. Financat nuk do të kenë përmirësime, por të paktën do të merrni masa që të mbeten të stabilizuara. Peshorja, hëna do t'ju bëj nostalgjik gjatë kësaj dite dhe nuk do të arrini të realizoni të gjitha projektet që keni menduar. Nëse jeni në një lidhje, nuk do e organizoni si duhet ditën dhe në disa momente do e lini pas dore partnerin. Ju beqarët ka rrezik të bëni disa gabime të cilat do të kenë pasoja për të ardhmen dhe do t'ju lëndojnë mjaft. Në punë, çdo detyrë do t'ju duket e vështirë dhe mezi do të avanconi. Në disa momente do të harxhoni kohë kot së koti duke u marrë me gjëra të pavlera. Gjendja e financave do të mbetet e mirë,
por kjo nuk do të thotë që ju të përfitoni për të shpenzuar shumë. Akrepi. Mos u ndikoni as pak nga të tjerët gjatë kësaj dite dhe merrni vendimet që mendoni se janë të duhurat. Nëse keni një lidhje, duhet të bëni pak më shumë përpjekje për të shmangur debatet. Përdorini humorin që keni për të ndryshuar edhe ndonjë situatë të vështirë. Po e kaluat të ditë si duhet, e ardhmja do të jetë edhe më e mirë. Ju beqarët nuk duhet kurse si të bëni atë që ju sugjerojnë miqt. Po shkatëruat një lidhje nesër ka për t'ju ardhur dhe juve radha. Në punë ndryshoni disa gjëra që nuk ju pëlqejnë dhe flisni me shefat edhe për ndonjë kërkesë që keni. Kur të shpenzoni, bëni llogari dhe mos e teproni asnjëherë. Shigjetari. Do të keni zemër shumë të madhe gjatë kësaj dite dhe do të falni pa pushim. Nga ana tjetër, do t'ju vini kapak edhe problemeve që keni pasur me të afërmit. Nëse jeni në një lidhje, partneri nuk do t'ju besoj veshve për ato që do t'i shprehni. Do të dini si ta mbani për vete atë që dashuroni pa dorashka. Në orët e pasdites edhe ai do të mendojë t'ju surprizoj. Ju beqarët nuk duhet të refuzoni asnjë ftesë sepse keni për të humbur mundësitë më të mira në jetë. Në punë do të vijeni shpesh në dyshim midis arritjes së qëllimit dhe mos brengosjes së disa kolegëve të dashur. Mendohuni mirë përpara se veproni në mënyrë që të mos bëni gabime. Shpenzimet duhen kufizuar sa më shumë. Briciapi, kjo ditë do të jetë goxha më pozitive dhe do të ndiheni më të lirshëm për të shprehur ndjenjat. Nëse jeni në një lidhje, do të ndiheni gati të merrni disa vendime të mëdha që do t'ua bëjnë ditët në vijim edhe më të bukura. Çastet intime do të shumëfishohen dhe fjalët e ëmbla gjithashtu. Ju beqarëve do t'u jepen mundësi për të filluar lidhje mjaft romantike. Në punë do të jeni të saktë dhe shumë serioz. Do të keni arritje dhe do të merrni pafund përgëzime në çfarëdo lloj fushë që të veproni. Buxheti do të vazhdojë të mbetet ende delikat, kështu që duhet të mos rrisni në asnjë mënyrë shpenzimet. Ujori. Sot gjërat do t'ju ecin aq mirë sa që nuk do donit që dita të mbaroj. Mërkuri do të ndikojë mjaft pozitivisht në jetën tuaj në çift dhe do t'ju ofrojë më tepër me atë që keni në krah. Ndjenjat do t'i shprehni në mënyra nga më të ndryshmet. Ju beqarë do të vazhdoni të joshni këdo që t'ju dalë përpara dhe kjo mund t'ju çojë edhe në rrugë të gabuar që do të dëmtojë të ardhmen. Në punë duhet të mbroni çdo mendim që do të keni edhe sikur të gjithë i keni kundërt. Në fund të fundit do të keni të drejtë në ato që do thoni. Në planin financiar, disa fatura të papaguara prej kohësh mund t'ju sjellin disa probleme të vogla. Peshqit. Ardhja e personave të rinj në jetën tuaj do t'ju bëjë të ndiheni edhe më mirë sot. Do të ndodhin gjëra vërtet interesante. Ditë shumë e mirë ka për të qenë kjo e sotmja për ju të dashuruarit. Edhe pa folur shumë do të merrni vesh me atë që keni në krah. Ju beqarë do të preferoni të keni thjesht flirte me disa persona dhe asgjë më shumë se kaq. Në punë gjithçka do të ketë ndryshime shumë pozitive. Do të arrini çdo qëllim në çdo fushë ku do të operoni. Gjithsesi, ekonomistët dhe mësuesit do të jenë më të privilegjuarit. Shpenzimet që do të kryeni bëjeni gjithmonë me llogari dhe duke i shkruar, pasi ashtu do të jeni më të përgjegjshëm.